Po, pas ka qenë stadium ti thot, po thuaj Redi thot që e ka gabim për Partizanin, se Partizani luti më mirë se Tirana. Hajde, hajde. Redi çfarë do për Tiranën aty? Jo, e kam me Redi tjetër që më mua. Për mua po. Për Redi jupi ti. Për Redi është kur thuaj Tani. Thuaj Tani çovi Big Brother se smer ka vesh nga sporti. Tano, ti ka mirë Tiranën sot. Ti ka gjetur sot. Kjo është diferenca. Këto Tiranës ka vetëm një gjë ditë bëjnë njerëz. Unë i bëj të gjitha manush, edhe Big Brother, edhe futbollin, edhe gjithë. Edhe shikoj të çohet Big Brother. Ne kemi foton. Edhe e, ky duhet të jetë me maestro. Një foto ekskluzive. Ky duhet të jetë me maestro. Ah. Unë me Holton. Jo, do drejt, le të më. Po, Jori, super goc, super modele. Ti ku njëo një ditë gati për ne. Po e, u. Është bë virale pak Benjada për Jorin, se e kanë kishë të ngushtë. Fansat e Luizit janë bërë tash, është bërë pishman Luizi që pse ka zgjedh Kiarën. Tash e kuptova çokoladë. Ama tani. Po po, te ka vënë syrin kësaj shkreti. Po suzi rivalitet. Ma suzi rivalitet kot tani. Gjamo? Benjada na tregu pak më shumë për Jorin, duke qenë se vetëm kesha. Ata si dini ju, po shikoj edhe në TikTok si Luizi dhani trandafil Jorit dhe Jori tha, ky trëndafili ka profumin e Kiarës. Tani çfarë po bën, nuk e di. Gea, për tesha kave. Që duam ti prishim pun Luizit me këto që spekulojnë shumë. Të është më i miri dhe. Ti më ke qef Luizin me Kiarën apo me? Po me atë që ka zgjedhur besoj. Po se kjo Jori mund ta trullosi? Po ndoshta po, nuk dorëzohet ai është. Na, jo, nuk mendoj se Jori ka hyrë me atë qëllim absolutisht. Ora është 11:29. Çfarë thua për Jorin tjetër? Koa do tërgoj si është një vajzë shumë e shkathët edhe me një zemër shumë të madhe. Tano, po ti, shof që po të rëthon Benjadën për Jorin, shof një kesyr, kesyr jo. Unë them që unë jam me Holton, unë jam tim Holta gjithë, dherë në fund. Ajo është një spesdjekës romantik. Bëra një krasim para e 2 mujë që ishim të në emision. Po. Edhe dikush një liatër nga femrëve. Po. Jori mund tjetë e mirë. Po Benjada është shumë e mirë. Po po, like atë një shumë. Ose t'je brena, jo nuk shumë. Me violino, me violincel, e trandafile. Ja, tipike femër shqiptare. O Benjada. Në të bësh një kompliment, se ja, direkt, like ato. Po normal, për shqiptare janë, sa të bërë. Ty bërë në dhe, direkt, ty bërë në dhe. Dikjo të një kushtë. Hajde, hajde, pusi qik, hajde. Shifto, hajde në Milano që qëtë qëtë. O Benja, i shko në Milano pëshërazi, se shëf gjithmonë Milanin, flenë në një hotel me 5 syë. Mëstojme në hotelit, po ku është sezon, se njef kjo Milanon? La Bella Vita ti, e? Milano. Porta Venecia. Porta Venecia. Edhe shko në një restorant shumë luksos. Një mi euro për teku. Mos e thuja shumë se i bojnë gjithë me vërë vetën. E pas taj në shumë. Kemi ko për...